Gjergj Kastrioti Skënderbeu, është figura më e ndritur e kombit tonë. Ndërsa qendresa e popullit tonë kundër pushtimit osman, e ulhequr nga Skënderbeu, është më e rëndësishme jo vetëm për historinë shqiptare, por edhe në relacione ballkanike dhe evropiane. Në kohën kur Perandoria Osmane ishte në hovin e saj më të madh pushtues, kur sulmet e ushtrisë osmane nuk mundi të bënd të balë as kryqyteti i perandoris Bizantine, Konstantinopolja, të cilin e pushtoj me 1453, njërë ndër sultanët më të mëdhej Osman, Mehmet i dytë, shqiptarët në nëthesin e Skënderbeut, u bënin balë sulmeve të një pas njëshme të ushtrive Osmane, në krytë të cilave erdi edhe vetë pushtusi i Konstantinopojës. Gjatë një qërë kshepulli, Shqipëria u bë një let që e ndali marshin nga dhimtar të ushtrive Osmane drejt Evropës dhe në këtë mënyrë Shqiptarë mbrojtën jo vetëm lirinë e tyre, por edhe qytetërinë evropian. Prandaj, është plotësisht e kuptueshme jehona që bëri epopeja e madhe shqiptare e shekullit 15. Populli ynë e ruajtë të gjallë kujtimin për këtë periudhë të shkëlqyeshme historike dhe për Skënderbeun. Në këngët tona popullore me temë historike, ndërsa në kohën e rilindjes sonë kombëtare, atëherë kur nisi një lëvizje e madhe për të aflaku përfundimisht zgjedhjen shumë shepullore osmane, Skënderbeu dhe epoka e tij shërbyn si frymëzim për të ngjallur besimin se lufta për shtyrimin tonë kombëtar mund të kurorëzohej me fitore. Të pakët janë shkrimtarët tanë të kësaj periudhe që nuk kënduan ose nuk shkruan për Gjergj Kastriotin Skënderbeun, si për të Adriatikut, tek vlezrit tanë arbëresh të Italisë, si që janë Dera Ada dhe shumë shkrimtarë arbëresh, ashtu edhe trojët shqiptare, ndër të cilë duhet përmendur veçanërisht nejmë frashën dhe historinë e ti të Skënderbeut. Skënderbeu vazhdoj të jetë një temë gjithë një aktuale për shkrimtarët, historianët dhe studiusit të ndryshëm shqiptarë dhere në ditë tona. Kështu, Noli kaloj një pjesë të jetës të ti me Skënderbeun, duke shkruar disa versionit të historisë të ti dhe duke mbrojtur edhe një tezë doktorate në këtë temë në Amerikë. Mirë po, për Skënderbeun nuk kënduan dhe nuk shkruan vetëm shqiptarët. Ai është objekt frymëzimi dhe krye protagonist i një vargu të gjatë veprash, të shkruara në më shumë se 20 gjuhë të ndryshme të Evropës, ndërsa të rrallë janë historianët, të cilët duke bërë fjalë për shekullin 15 ose për Shqipërinë dhe shqiptarët, nuk i referohen Skënderbeut. Prandaj, bibliografia Skënderbeut, të cilën e ka përgatitur për shtyp Kasem Biçoku, përmban më shumë se 1000 zëra ose njësi bibliografike. Skënderbeu nuk ka qenë vetëm objekt frymëzimi i poetëve dhe kryeprotagonist romanësh, novelësh e tregimesh, por edhe kryeprotagonist dramash, tragjedishe operash, të cilat janë vënë në skenët të ndryshme evropiane. I madh është edhe numri i piktorëve që kanë bërë portretet e Skënderbeut, prandaj ikonografia e tij është shumë e pasur. Një shtysë të fortë, studimet skënderbejane marrën para 25 vjetësh, kur u shënua jubileu i 500 vjetorit të vdekjes së Skënderbeut, me qërast u mbajtën tubime shkencore në Tiranë, Prishtinë, Palermo dhe Gjetiu, nga të cilat tubime dolën disa vëllime me studime shkencore për Gjergj Kastriotin dhe epokën e tij, pa i zanëgoje këtu një mori shkrimesh në gazeta dhe revistat të ndryshme, si edhe aktivitetet të tjera lidhur me këtë jubilej. Tani që kemi rastin të shënojmë edhe një jubilej, 525 vjetorin e vdekjes së Skënderbeut, për shkak të kushteve të njohura në të cilat gjendet Kosova në okupimin serb, rezultat i cilave është shuarja e gati çdo veprimtarie të organizuar kulturore e shkencore, në Kosovë, mirisht, nuk që e mundshme të ndërmerët kurfar aktivitetë për shënimin e këti përvjetori. Ndërkaq, në Shqipëri,
ky përvjetor do të shënohet në Kruj, ku, ndër të tjera, do të organizohet një konferencë shkencore në të cilin do të marrin pjesë shkencëtarë nga të gjitha trojet shqiptare dhe nga diaspora. Shpresoj se shënimi i këtij jubileu dhe konferenca shkencore do të jenë një shtysë e re për të shtrenjtë përpara studimet skënderbejane. Ndonë se në këtë fushë janë arritur rezultate të shënueshme, edhe shumë punë mbetet për të bërë. Më thot mendja se ka ardhur koha të mendohet për krijimin e një qendre të studimeve skënderbejane, mbasi pranë Muzeut të Skënderbeut në Kruj, muze ky çfarë vërtet e meriton ky personalitet ynë i madh historik, qendër kjo që do të organizonte në mënyrë metodike studimet skënderbejane, pra së cilës do të krijohej edhe një bibliotekë e specializuar për këto studime. Në këto qaste të rënda plot rreziqe, në të cilat gjendet shqiptarët e Kosovës dhe të viseve të tjera të ish Jugoslavisë, në kohën ku duhet të përqendrojmë të gjitha fuqit tona për shtrimin kombëtar, kur aty këtu po vërehen edhe përpjekjet për krijimin e disa plasaritjeve në lëvizjen tonë gjithë kombëtare, shpresoj se shembulli i Skënderbeut, simbolik të bashkimit tonë kombëtar, njësaj të të cilët a i shkroj edhe faqet më të ndryshme të historisë sonë, do të na shtyjë të mendojmë për të vërtetën e pamohushme se çdo plasaritje jona do të çojë ujë në mullirin e armikut. Prandaj, studimi i historisë nuk ka të vetmi në cak në ndryqimin e skaluarës, por ajo mund të na shërbejë si udhërrëfyse edhe për të ardhmen. Nga Skënderbeu pra, kemi që të mësojmë.